Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kosova është pajtuar me propozimin e emisarit të Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak sa i përket çështjes së dinarit, ndërsa Serbia ka kërkuar kohë shtesë, ka thënë pas takimit në Bruksel kryenegociatori Besnik Bistimi. E kryenegociatori Ser Petar Petković ka thënë se nuk ka pasur marrëveshje. Sot ishte takimi i katërt për një muaj rreth kësaj çështjeje. Për të detajet e tjera, do të lidhemi drejt për drejt me korrespondentën tonë në Bruksel, Gjeraqina Tuhina. Përshëndetje, Gjeraqina, dhe linja për ju. Përshëndetje, Njomza, ishte takimi i katërt, i peti në nivel të kryenegociatorve, i katërti i cili ka trajtuar atë që quhet çështja i dinarit, po mbase ju edhe i fundit, me që tash më është bërë e ditur se do të ketë edhe një takim tjetër, mbase me 18 prill, dhe me shpresë se do të jetë ky takim i fundit ku do të trajtohen implikimet e rregullores së Bankës Qendrore të Kosovës. Takimi i sotëm përfundoi pa asnjë marrëveshje mes të palëve, por me një zgjidhje të ofruar nga ana e emisarit evropian Miroslav Lajçak, zgjidhje këtë të cilën kryenegociatori kosovar Besnik Bislimi e cilësoi të konsoliduar dhe konfirmoi se është i pranueshëm për palën kosovare, ndonë se nuk ka shumë detaje rreth asaj se çfarë përmban propozimi Lajçakut. Për të njëjtin në takimin e radhës pas dy javësh do të prononcohen të dyja delegacionet. Ajo çfarë duket se është e qartë, është se në propozimin e Lajçakut nuk përfshihet licencimi i Bankës së Postës, element ky në të cilin insiston gjithnjë pala sërbe, por e refuzon pala kosovare, mbas edhe ky element ka bërë që Prishtina zyrtare ta pranoj edhe këtë zgjidhje. Si do që tjetë, takimi i radhës, i pesti me radhë, ku do të trajtohet ku kjo temë, do të mbahet me 18 prill, pritet të jetë takimi i fundit, edhe do jetë rast ku përfundimisht palët duhet të prononcohen nëse e pranojnë apo jo këtë zgjidhje kalimtare të propozuar nga vetë Miroslav Lajçak, e në dritë të faktit se nuk ishte për afrim të qëndrimeve në tri takimet e fundit në mes të palëve. Juftoj andaj që të shikojmë se çfarë tha në fund të këtij raundi kryenegociatori kosovar Besnik Bislimi. Përsisht edhe sot kemi pas dalimet të mëdhaja, përderisa pala kosovare ka diskutu për opcionit se si qytetarët sërb mund të marrin mbështetjen financiare edhe me të nga Serbia, pala sërbe kanë punuar si avokat të Poshtanska Bankës dhe gjithë kohën kanë diskutuar se si të rregullohet licencimi i kësaj banke, e cila nuk është as kompetenca as interesi palëve të involvuara këto. Duke parë pa mundësinë arritjes një kompromisi, zoti Lajçak ka nxjerrë një propozim nga ana e tij, propozim të konsoliduar, për cilin ne besojmë se është propozim konstruktiv dhe në rrugën e duhur për të gjetur një zgjidhje e cila më së shumti i shkon për shtatin e qytetarëve serb në Kosovë, por në njëjtën kohë edhe respekton në tërësi rregulloren e Bankës Qendrore të Kosovës. Por prapë pala serbe nuk ka qenë e gatshme që të reflektojnë këtë propozim dhe kanë kërkuar kushtis, takimi radhës pritet të mbahet pas dy javëve përsëri në Bruksel. Ambasada britanike në Kosovë ka njoftuar se i dërguari kryeministrit britanik për Ballkanin Perëndimor Stuart Peach është takuar në Kosovë me presidentin Vjosa Osmani dhe me kryeministrin Albin Kurti. Ndërkaq në njoftimin e zyrës së kryeministrit thuhet se në takim me të dërguarin britanik u diskutuan zhvillimet në rajon me theks sundimi i ligjit dhe siguria, ku kryeministri Kurti theksoi rëndësinë e sigurisë së kufirit me Serbinë, prej nga edhe vjen agresioni ndaj Kosovës, siç edhe u dëshmua në shtatorin e vitit kaluar. Ai falenderoi Peach për mbështetjen e vazhdueshme të Mbretërisë së Bashkuar ndaj Kosovës dhe për bashkëpunimin në fushën e mbrojtjes dhe të sigurisë. Ndërkohë, deputeti gjerman në Parlamentin Evropian Reinhard Butikufer ka shkruar rreth largimit të Lajçakut nga pozita e të deleguarit të Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi. Ai tha se diplomati slovak është një fatkeqësi e pa kualifikuar si i deleguar i BE-s për dialogun. Shpresoi që ai të mos i prish erdhe marrëdhëniet mes Zvicrës dhe Bashkimit Evropian, ka shkruar Butikufer në një postim në platformën sociale X. Përfaqësuesi i veçantë i Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak do të largohet nga ky post në fund të muajit gusht.
Presidentja Vjosa Osmani ka shënuar 3 vjetorin e marjes së detyrës së presidentes. Përmes një videoje ku ka përmbledhur punën 3 vjeçare, Osmani ka përfshirë edhe deklaratën e emisarit special të SBA-s Gabriel Escobar, ku ai e quan atë garantuese kryesore të marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara dhe Kosovës. Këtë deklaratë e Escobarit, Osmani shoqëroi me pamjet nga fotografia e përbashkët me presidentin Joe Biden. 3 vjet presidente, gjithnjë në shërbim të Republikës, ka shkruar presidentja Osmani krahas videos. Këshilli i Bashkimit Evropian dhe Parlamenti Evropian arritën marrëveshje për planin e rritjes për Ballkanin Perëndimor. Arritjen e marrëveshjes e konfirmoi eurodeputeti Tonino Picula, njëkohësisht kryenegociator në negociatat ndër institucionale për miratimin e planit. Plani i rritjes është paketë financiare kushtuar shteteve të rajonit në vlerë prej gjithsej 6 miliard eurosh, 2 miliard në formë të granteve, ndërsa 4 miliard në formë të kredive të favorshme. Tani hapën rrugët që planet të miratohet në seancën e fundit plenare të PE-s. Për dallim nga shtetet e tjera, Kosova dhe Serbia kanë një kriter shtesë që ka të bëjë me përparimin në procesin e normalizimit të marrëdhënieve. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Radinaj ka thënë se vizita e kryeministrit Albin Kurti dje në veri ka pasur qëllim që ta mbuloj dështimin e tij. Besoj fokusimi kryesor do të mbetet tash te takimi i majtë i ministrave të komitetit për këshill BE-s, sikur se dihet do t'i kërkohet Kosovës pa me vepru me asociacionin, e sfidime tjera edhe dinari, edhe peticioni, edhe gjitha këto, pra kanë mujtë me qenë këtë tjera, sikur se t'ishte përqjellë dinamika e marrëveshjes, planit franko-gjerman. Gjitha këto pasoja, pra dhe dinari edhe peticioni, janë pasoja të politikës gabume të qeverisë Kurti. Kuvendi i Kosovës ka mbajtur seancë solemne për përvjetorin e betejës së Koshares. Deputetët mbajtën 1 minutë heshtje për të rënët për liri dhe për betejën e Koshares. E liderët e shtetit e vlerësuan lartë rolin e kësaj beteje. 25 vjet më parë ne qëndruam në një udhkryq ekzistencial të krijuar nga padrejtësia, shtypja, tirania, por mbi të gjitha nga tendenca e regjimit gjenocidal të Serbisë për shfarosje të popullit ton. Megjithatë, si popull e si komb, ditëm të mobilizohemi të gjithë në një front të përbashkët. Burra e gra, duke mbrojtur dinitetin dhe të drejtën ton për liri dhe për shtetë. Sot jemi këtu për të nderuar guximin dhe përkushtimin e vajzave dhe të ushtrisë shlirimtare të Kosovës, të cilët dëshmuan shpirtin dhe guximin e paepur për lirin tonë, për republikën tonë. Sikurse edhe në shumë kapituj të historisë sonë të luftës, guximi, sakrifica dhe vendosmëria përmblidhen edhe në betejën e Koshares. Beteja e Koshares u bë shteku pakthim i përpjekjeve gati një shekullore të kombit shqiptar për çlirim e përbashkim. Kjo betejë ishte sinonimi më i mirë i betimit të ushtarit të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Shembja e gurit kufirit me çizmen e komandantit Agim Ramadani e Sali Çekaj ishte njëra nga ngjarjet më historike të luftës sonë shërimtare. Në kontekstin e luftës shërimtare të popullit Kosovës, beteja e Koshares do të vlerësohet së paku për 3 aspekte të jetë veçanta të saj. Sot në vigjilit të përvjetorit të 25 të fillimit të luftimeve të betejës së Koshares, le ta kujtojmë me nderimet e merituara këtë betejë dhe luftëtarët e veteranët e saj. Pas përgatitjesh, planësh dhe organizimesh paraprake, në orët e hershme të mëngjesit të datës 9 prill 1999, ushtarët e UÇK-s i sulmuan pozicionet dhe bazët e ushtrisë jugoslave që ndodhej në kufirin mes Jugoslavisë dhe Shqipërisë. I vendosur në vitin 1913 kundër vullnetit politik të shqiptarëve, kufiri shtetëror mes Shqipërisë dhe Jugoslavisë i ndonte shqiptarët padrejtësisht sepse i ndau ata dhunshëm. Duke llogaritur këtë, lufta për shembjen e këtij kufiri kishte rëndësi sa strategjike e operative,
aq edhe historike e kombëtare. Vazhdojmë me lajmet tjera. Trupi gjykues në çështjen gjyqësore ndaj Hashim Thaçit, Kadri Vesedit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit është shprehur i shqetësuar me mos prezencën fizike në sallën e gjyqit të akuzuarve. Kryetari i trupit gjykues Charles Smith tha se sipas rregullave të akuzuarit duhet të jenë të pranishëm fizikisht në sallën gjyqësore me përjashtim të disa rasteve. Ai tha se edhe në rastet kur merret leje për mos prezencë fizike në sallë, të akuzuarit nuk japin ndonjëherë arsyetime për këtë gjë. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg ka mbajtur në Bruxelles një fjalim për nder të 75 vjetorit të themelimit të Aleancës Veratlantike në nisje të takimit të ministrave të punëve të jashtme të 32 vendeve anëtare të NATO-s që zhvillon punimet më 4 dhe 5 prill. Me këtë rast, ai përmendi dhënien fund të luftës në Kosovë dhe në Bosnjë në vitet e 90-ta, duke cilësuar si rol historik në Ballkan. Ndërka sekretari amerikan foli edhe për sulmet e 11 shtatorit, ku tha se u thërën në artikullin 5 të traktatit të Washingtonit, që thot se sulmi ndaj një aleati është sulm ndaj të gjithëve. E kryetarja AK-s Ramush Radina i tha se synimi ynë i vazhdueshëm është antarësimi në aleancën më të fuqishme të sigurisë dhe të paqes në botë, NATO. Haradina i tha se në jubileun e 50, NATO-ja në operacionin më të madh ushtarak ishte vënë në shërbim të mbrojtjes së popullit Kosovës, ndërsa sot në 75 vjetorin e saj vazhdon të jetë gardian i paqes në këtë pjesë të Ballkanit. Vazhdojmë me lajmet tjera. Deputeti i PDK-s Bekim Agjiu dhe Ministri Arsimit Arbriana Gafci kam pasur një përplasje në seancën e sot me lidhur me kërkesën për themelimin e Komisionit Hetimor Parlamentar për procesin e subvencionimit të blerjes së teksteve shkollore dhe mjeteve mësimore për nxënësit e nivelit të arsimit fillor për vitin shkollor 2023-2024. Fillimisht, Ministra Nagafci tha se duhet të formohet komision hetimor edhe për vitet para prake për mënyrën se si janë shpërndar tekstet shkollore. E deputeti Agjiu tha se vlera për blerje të librave është rritur nga 5 milion në 17 milion euro, ku si pas ti, kjo është një hajni që duhet të hetohet. Në kuadër të vizitës zyrtare në Japoni, Ministra e Punëve të Jashtme Donika Gërvala ka takuar kryetarin e dhomës së përfaqësuesve të Japonisë. Gjatë këtij takimi, Ministra Gërvala falenderoi atë për mbështetjen që Japonia ka dhënë Kosovës për gjatë proceseve shtetëndërtuese dhe integruese për donacionet dhe investimet në fushat të saktuara, duke shprehur gatishmërinë për zgjerimin e bashkëpunimit në projekte të reja, si dhe në punësimin e të rinjve në fushën e digitalizimit dhe sektorë të tjerë të ekonomisë. Presioni mbi qeverinë e mbretërisë së bashkuar po rritet për të pezulluar shitjet e armëve në Izrael pasi 7 punonjës të ndihmës humanitare u vranë në një sulm ajror izraelit në Gazë. Tre gjyqtarë të gjykatës lartë janë bashkuar më shumë se 600 ekspertëve ligjor në thirrjen që qeveria e mbretërisë së bashkuar të jap fund shitjes së armëve në Izrael. Letra prej 17 faqësh vjen pasi 7 punonjës të ndihmës u vranë në një sulm ajror izraelit të hënën. Gjykatës i tha në letër se eksportet duhet të përfundojnë sepse Britania e Madhe rrezikon të shkelë ligjin ndërkombëtar për rrezikun e mundshëm të gjenocidit në Gaza. Kryeministri i Britanisë së Madhe Rishi Sunak tashmë po përballet me një presion në rritje ndërpartiake dhe të martën ai tha se Mbretëria e Bashkuar ka një regjim shumë të kujdesshëm të licencimit të armëve. Shitjet britanike janë më të ulta se ato të vendeve tjera, përfshirë Gjermaninë dhe Italinë, dhe të pakta nga miliardat e furnizuara nga furnizuesi i saj më i madhi armëve Shtetet e Bashkuara. Ndërkohë themeluesi World Central Kitchen, Jose Andres, ka akuzuar forcat izraelite në Gaza që synojnë punonjësit e ditë ndimës në mënyrë sistematike. Ministri izraelit i ekonomisë Nir Barkat ka thënë për BBC-n se është e pakuptim të sugjerojë se Izraeli do të synonte qëllimisht punonjësit e ndimës. Disa organizata bamirës e kanë ndërprerë aktivitetet e tyre duke rritur frikën nga uria. Presidenti amerikan Joe Biden do të flasë më vonë me kryeministrin e Izraelit Benjamin Netanyahu, kontakti i tyre i pari drejt për drejt që nga sulmi ajror. E kreu i ushtrisë izraelite ka thënë se sulmi ishte një gabim i rëndë që ndodhi për shkak të keq identifikimit në rrethana shumë komplekse.
Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Mirupafshim.